Prokuroria e posaçme ka sekuestruar inxeneratorin e Tiranës Integrated Energy. Sipas SPAK, Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri janë pronarët de facto të shoqërisë Integrated Energy me kostot e investimit të parashikuar në kontratën koncesionare në vlerën mbi 128 milion euro. Gjithashtu, dy biznesmenët rezultojnë pronarët de facto të shoqërisë më të saj, të themeluar në Holand, Integrated Energy BV, ndryshuar më pas me emrin Geogenics BV, njoftimi i SPAK. Prokuroria e posaçme kundër korrupsioni dhe krimit organizuar Tiran, po eto në kuadrë të procedimit penal numër 255 të vitit 2020 për veprat penale të mashtrimit me pasoja të rënda në bashkëpunim, shpërdorimi i detyrës, korrupsion pasiv i funksionarve të lartë shtetëror ose i të zgjedhurve vendor, parashikuar nga nenet 123 fraksion 3 dhe 25, 248, 260 të kodit penal, pastrimi i produkteve të veprës penale apo i veprimtarisë kriminale e kryer në bashkëpunim, parashikuar nga nenet 287 fraksion A dhe B të kodit penal, e kryer në rrethanën cilësuese, në bashkëpunim si pas neni 287, paragrafi 2 i kodit penal, nga aktet e administruara deri në këtë fazë të hetimit në lidhje me kontratën e koncesionit, numër 6597 të protokollit, datë 31 gusht 2017, ndërtim landfilli, inxeneratori dhe rehabilitimi i vend pozitimeve ekzistuese Tiran, lidhur me autoritetin kontraktor, Ministria e Mjedisit dhe Shoqërisë Integrated Energy BVSPV-SHPK, me kostot e investimit të parashikuar në kontratën koncesionare në vlerën 128.228.330 euro. Pa të vëshë, ka rezultuar se shtetasit Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri janë pronarë de facto të Shoqërisë Integrated Energy BVSPV-SHPK, e cila ka fituar kontratën koncesionare ndërtim landfilli, inxeneratori dhe rehabilitimi i vend depozitimeve ekzistuese Tiranë, si dhe janë pronarë de facto të Shoqërisë më të saj, të themeluar në Holand, Integrated Energy BV, ndryshuar më pas me emrin Geogenics BV. Nga provat e marra gjatë hetimit, ka rezultuar se shtetasit Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri kanë përdorur persona dhe shoqëri të tjera për të fshehur gjurmët si pronarët e vërtetë të shoqërisë koncesionare Integrated Energy BV SPV-SHPK. Është evidentuar fakti se shtetasit Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri janë persona që kanë udhëzuar dhe kanë marrë vendimet në lidhje me shoqërinë koncesionare Integrated Energy BV SPV-SHPK dhe shoqërinë MM në Holand me emrin e mëparshëm Integrated Energy BV, aktualisht Geogenics BV, që përkon nga momenti i themelimit të këtyre shoqërive e në vimësi. Nga aktet e administruara deri në këtë fazë të hetimeve, rezulton se shtetasi Klodian Zoto në bashkëpunim me shtetasin Mirel Mërtiri kanë përfituar në sajt të faturave tatimore të falsifikuara vlerën monetare 409.428.000 lek. U shtetasi Klodian Zoto është paraqitur dhe ka deklaruar fatura të falsifikuara për punime të kryera nëpërmjet shoqërisë së tij Integrated Energy Services SHPK si nën kontraktori i shoqërisë koncesionare Integrated Energy BV SPV SHPK në kohën e lëshimit të këtyre faturave të falsifikuara. Provohet se aksioner de facto kanë qenë shtetasit Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri. Po ashtu, është evidentuar fakti se shtetasit Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri zotrojnë në mënyrë indirekte shoqërinë FMO SHPK. Nga hetimi janë mbledhur prova se këta shtetas, duke shfrytzuar profitimet e paligjshme, kanë blerë për llogari të subjektit FMO SHPK një pasuri të paluajtshme me sipërfaqe 611 metër katror me vlerë 1 milion euro e ndodhur në qytetin e Durrësit. Bazuar në kërkesën e paraqitur nga Prokuroria e Posaçme, Gjykata e Posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar, me vendimin numër 95 datë 28/2023, ka vendosur pranimin e kërkesës së Prokurorisë së Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe vendosjen e masës së sigurimit pasuror, sekuestro preventive mbi pasuritë si më poshtë. Personi juridik, Integrated Energy BV SPV SHPK, me NIPT L7203101-3B, me seli qendrore në Tiranë, së bashku me të gjitha pasuritë e paluajtshme dhe të luajtshme në pronësi të tij. Personi juridik Integrated Technology Services SHPK me NIPT L02301032C, me seli qendrore në Tiranë, së bashku me pasuritë e paluajtshme dhe të luajtshme në pronësi të tij. Pasuria e paluajtshme në zotrim të shoqërisë FMO SHPK, lloj pasurisë njësi, me sipërfaqe 611 metër katror, me adresë Durrës, me ekzekutimin e vendimit numër 95 datë 28/2023 të Gjykatës së Posaçme të shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar, është ngarkuar Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit dhe Agjencia e Administrimit të Pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.